Beatrix do të surprizoj Donaldin. Ja çfarë po aludohet? Po aludohet lart e por se sot Beatrix do të shkojnë në shtëpi për të surprizuar Donaldin. Thuhet se ajo do t'i këndojë atij këngën e saj të fundit, dedikuar romancës së tyre. Rikujtojmë se Beatrix reagoi pas daljes së saj për gjendjen e saj emocionale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe thuhet se është rënduar shumë psikologjikisht, por nuk dim se çfarë të besojmë, pasi me këngën e saj ajo ka shprehur ndjenjat e vërteta që ka për Donaldin dhe për gjendjen që po kalon gjatë daljes nga shtëpia e Big Brother VIP Albania. Thank you.